Gjukata e Durrësit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg, ndaj gjyshit të 3-vjeçarit Recep Gjuni dhe vëllait të gjyshes Arben Selaj, e cila është larguar tashmë dhe shpallu në kërkim që prej një jave, pasi ka marrë nipin e saj nga e ëma. Në seancën e vlerësimit të arrestit, gjukata vendosi të lërë në burg gjyshin dhe kunatin e ti. Avokatja Arta Gecaj tha për mediat se prokuroria do të vazhdoj hetimet, ndërsa theksoj se nuk mund të bëj të ditur detaje më shumë në lidhje me çështje sepse është në mes një imitur. U mbyll seanca për caktimin e masës sigurimit, është marrë një vendim. Në kushtet kur kemi të bëjmë me një të imitur, nuk mund thuat asgjë më shumë për arsye se është sekret hetimor çdo gjë. Tani do vazhdojmë prokuroria hetimet. Është lënë masa sigurimit. Është vendosur ajo që ishte arrest në burg. Nuk ka ndryshuar asgjë. Do vazhdojnë hetimet, prokuroria tani e ka në dorë. Nëna ka bërë apel mes lotësh një javë më parë që t'i kthehet djali, pasi sipas saj e ka marrë gjyshja dhe gjyshi. Kontrollet për gjetjen e 3-vjeçarit vazhdojnë me intensitet në zona të ndryshme të vendit. Ilme Gjuni, 22 vjeçë, ka fëmijën e vetëm djalin 3-vjeçar. Ajo thotë se pas vdekjes së të shoqit në aksident, e dërgonte djalin shpesh tek gjyshit, por pas vizitës së gjyshit, ai nuk u kthye më tek ëma.